Përshëndetje nderuar teleshikuesionin në vendin dhe në kohën e duhur, pranë intervistën e javës këtu në ekranin e servisit publik, ku sigurisht veçmo kemi dëshmuar se ne ju sigurojmë më shumë përgjigje se sa të tjerët në lidhje me aktualitetet që ndodhin brenda javës. Për fat të keq, sërish do flasim për pandemi. Kësaj radhe për pandeminë në përburgjet e vendit tonë, ndërsa unë ndodhem në oborin e burgut i Idrizovës në Shkup, ku do kërkojmë përgjigje për sa është se jo e vështirë të menaxhojnë burgjet në kohë pandemie, sa është numri i të infektuarve deri në këto momenta, dhe si dhe për mundësitë dhe kushtet që u ofron të burgosurve, po si dhe të punësuarve që kalojnë një pjesë e madhe e kohës këtu në këtë burgje për të mbrojtur shëndetin e tyre nga ky virus, virusin vdekjeprurës COVID-19, ndërsa përgjigje do t'i kërkojmë nga zëvendësitori i burgut Idrizovës, zotri Femi Jonuzi. Mirëse takohemi, zotri Jonuzi, për herë të parë në intervistën e javës. Mirëse erdhët dhe faleminderit për mundësinë që ne nëpërmjet servisit tuaj njoftojmë opinionin se si menaxhohet burgu i Idrizovës në këtë kohë të pakohë në kohën e pandemisë. Është gjithmonë kënaqësi, po më lejoni t'ju sqaroj në fillim se kjo intervistë qirohet pra sot ditën e njëjtë, ndërsa transmetohet premier ditën e djelë në mbrëmje, ritransmetimi bëhet ditën e hënë, ndërsa në aspekt përmbajtësor të materialit nuk i bëhet asnjë lloj ndërprerje ose ndërhyrje të themi dhe llogaritën i veten sikur jeni live drejt për drejt. Mund ta fillojmë. Zotri Jonuzi, si menaxhohet burgu i Idrizovës në kohë pandemie? Prej fillimit të paraqitjes së pandemisë, kur u paraqiten edhe rastet e para, ju e dini, në Dibër dhe Strumic, ne edhe pse kishim të vështirë, po gjithmonë duke pasur parasysh shëndetin e të burgosurve dhe të punësuarve, i morëm edhe masat e para për mbrojtje nga COVID-i. Ku flasim për masën, çfarë konkretisht ndërmarin drejtuesit e këtij institucioni në lidhje e mbrojtjes së shëndetit të burgosurve dhe të punësuarve që janë në një numër pak më të madh? Do thot me njëherë pas kësaj, gjithsesi me 10 mars, ne vendosëm që të ndërprejmë të gjitha hyrje daljet e të burgosurve në burg, do thot ato që kishin të drejtën e vikendeve, pushimeve, po edhe vizitave të rregullta që ju takojnë të burgosurve, i ndërprejmë gjithë një duke pasur parasysh që të mërohemi më mirë me nga sëmundja COVID. Për sa kohë flasim për se e kini ndaluar vizitat edhe daljet? Ajo ka zgjat deri në kohën kur edhe jashta u bë liberalizimi, do të thot deri në fillim qershorit, ma ndejnë bashkëpunim me drejtorinë e sankcioneve dhe Ministrinë e Drejtësisë vendosëm që t'ju ipet mundësia të burgosurve që të shfrytëzojnë pushimet, vikendet edhe vizitat e rregullta që ju takojnë, që në këtë drejtim vetëm vizitat e lira, do thotë kontakti i afërt me bashkëshortet, ato nuk i kemi lejuar. Po sa është e drejtë? Sa është e drejtë kjo t'i cenohet të drejtën, të cilën për shembull kanë pritur me vite të mbrinë në statusin për të mund të dalin për qoftë edhe për një vikend? Po, kjo e drejtë në një farë mënyre, faktisht disa të drejta edhe neve që nuk jemi të burgosur na u cunguan në një periudhë. A do thotë se ju keni kompensuar? Po, gjithmonë duke pasur parasysh shëndetin e të burgosurve që mos përhapet virusi brenda në pjesët e burgut. Do flasim pak edhe pak më vonë për rastet që janë paraqitur, por më intereson fillimisht a mund të sqaroni se çfarë parashet protokolli anti-Covid në përburgje për publikun e gjerë? Nuk ka ndonjë protokoll të veçantë. Protokolli është i njëjtë ai që është edhe për qytetarët në përgjithësi në Republikën e Maqedonisë. Dhe ai është distanca, maska edhe dezinfektimi. Ne pre fillimit kemi bë dezinfektimin e gjitha hapësirave të burgu, do thot, ku janë vendosur të burgosurit, po edhe të drejtorisë ku janë vendosur administrata. Ajo bëhet një herë në javë në gjitha hapësirat, ndërsa atëherës kur filluan edhe vizitat, ne faktikisht kur filluan të kthehen prej vikendeve, ne bëjmë matjen e temperaturave, temperaturës për çdo të burgosur që kur kthehet prej vikendit dhe të punësuarit, gjithashtu u matet temperatura, edhe do thotë në këtë drejtim jemi
në rregull deri në fund. Po ata që kthehen për shembull, ai vendosni diku në izolim, vetë izolim se ndoshta nuk mund të shfaqen temperatura, për shembull simptomat e para si është temperatura, kolitja, ai vendosni diku ndi apo në përçelitë tyre? Vlen të theksohet në momentin kur e bënëm ne edhe këtë liberalizim, do thot kur i filluam përsëri, kur filluam përsëri të burgosurit të shfrytëzojnë vikendet edhe pushimet edhe këto, ata nënshkruan një deklaratë se do t'i përmbahen rregullave që i kemi caktuar anti-Covid, edhe vullnetarisht pranojnë që të shfrytëzojnë këtë të drejtë, edhe se do të na informojnë neve se nëse eventualisht kanë pasur ndonjë kontakt me të infektuar jashtë burgut, atje ku kanë qenë familjet e tyre. Përveç dezinfektimin, matjen e temperaturave që mundemi të vërejmë në hyrje këtu të burgut i Drizovës, çfarë gjë çfarë bëni? Faktikisht, kur i bënëm lejimin e vizitave, tani këto vizita janë reduktuar. Hapësira ku bëhet vizita, kemi distancë mjaftueshme, kemi gjithsej 15 banka, ku edhe numri i vizitorëve është i kufizuar. Për një të burgosur mund të vinë vetëm 3 antarë të rrethit par familjar, me gjithë të burgosurin 4, që të kemi distancë të mjaftueshme, edhe para vizitave, do thotë, vizitori vjen me maskë, i dezinfekton duart, edhe hinë në vizitë. Njëtën punë, njëtën gjë duhet të bëjë edhe i burgosurit që vjen prej krahut, ku është atje i mbillur, kur vjen në vendin ku bëhen vizita, dezinfektohet maskën edhe vjen bën vizitën e rregullt me antarët e familjes. Dhe të burgosurit atje brenda e kanë të gjitha kushtet, mjetet dezinfektuese, maska dhe kështu me radhë. Po, faktikisht para hirjes në sallën ku bëhet vizita bëhet dezinfektimi i duarve, maska edhe vjen në vizitë me antarët e familjes. Njëjtën gjë dhe familja. Maskat u asigurojnë ju? Në fillim kemi shpërnda për gjithë burgosurit maskë, ndërsa familjarët obligohen veti sjellin me veti. A janë të detyruar të themi të burgosurit dhe të punësuarit, më falni, për shembu, thatë se janë të detyruar të vendosin maska, po janë të kufizuar në levizit e tyre brenda institucionit tani me anti-Covid? Po, a kanë dales për të punësuarit? Gjithmonë normal se ne kemi hapsira ose vende zira ku janë 2 ose 3 administratorë që punojnë. Edhe te ato mundohemi që të ketë distancë mjaftueshme për punë në zirë. Nuk bëhet fjalë për grupime me 2 grupe të punojnë të punësuarit, jo? Nuk ka pas gjëja të tillë. Ju e dini se këtu policia e burgut punon në 4 ndrime edhe ata janë shpërndarë. Do thotë nuk jepet mundësia që një polici burgut ose më tepër policë burgut jenë me një vend, po ato janë shpërnda si cili për pjesën e vetë ku është i caktuar. Sa të punësuarit, zotë Jenuzi, janë të ndërgjithshëm për të dhe respektojnë protokollet anti-Covid në këtë institucion? Deri në këto momente, ne jemi të kënaqur dhe maksimalisht mundohen të respektojnë regullat që janë caktuar për mbrojtje nga Covid. Kemi pas vetëm 2 raste ku në fakt edhe janë të dënuar të punësuarit. Sankcionuar me gjoba e këtë fjallë? Me gjobë, 5% të rrogës për mos mbajtje të maskës. Edhe për atë, faktikisht është kujdesi më i madh që mos të gjobiten. Dhe prej atëherë deri tani nuk ka ndodhur të përsëritet? Nuk ka ndodhur. Domethënë keni përmirësuar. Hajde tani të flasim se sa raste zotëri Jenuzi pozitive deri në këto momente janë paraqitur këtu me COVID-19. Raste pozitive në pjesën e të burgosurve kemi pasur 4 raste. Edhe ai rasti i parë është paraqitur më njëherë pasi filloi liberalizimi, do thotë i lëshuam ne vizita në fillim qershorit, po, në fillim qershorit, kur ishin edhe vizitat e para ose shfrytëzimi i vikendeve të para, pushimeve, edhe faktikisht për një të burgosur që ka qenë familje, kur është kthy ditën e ditë, janë vërejt simptomat, edhe është bërë testi, është konstatuar se është pozitiv, krak këti, është infektuar edhe një tjetër i burgosur që ka pas kontakt,
edhe nga ki kontakt, faktisht di dalin pozitiv, mirë po komplet krahu ku kanë qenë vendosur këta ditë burgosur, është izoluar dhe 14 ditë kanë qenë në mbikëqyrje, mbi 32 të vërbosur. Do flasim për vetë izolimin, zotëri Nuzi, po më intereson, a do të thotë kjo se nësi kuptova mirë se rasti i parë me COVID-19 ka qenë i burgosur? Jo, i pari ka qenë i punësuar, po ka qenë në fillim të paraqitjes pandemisë, i njëti ka, faktisht ka qenë polici i burgut, po ka pas edhe veprimtari plotësuese, ka punuar si taksi jashtë orarit kur ka punu këtu. Edhe faktikisht infektimi është bë jashtë. Dhe donjët na ka informuar në kohë dhe është izoluar, kështu që dhe, nuk kemi pas shtrirje prej atij rastit të parë. Dhe doni të thoni se faktikisht ai rasti i parë me i punësuari me COVID-19 nuk ka qenë ai i cili ka shpërndar virusin korona këtu. Jo, asesi. Po rasti i dytë ka qenë i burgosur i cili ka dalë jashtë. Po ka qenë familje dhe pasi është kthyer prej vikendit është konstatuar faktisht ditën e ditën paraqitur simptomat dhe ne kemi bë faktikisht testin edhe ka rezultuar pozitiv. Pra atëherë deri tani me respektimin e protokollëve nuk ka ndodhur të paraqitet. Dikush me gjithsej te të burgosurit deri dje ka pasur 4 raste, dje është paraqitur njëri me simptoma, presim që të vinë nga Instituti për Shëndet Publik të bëjnë faktikisht testin edhe të personit 5 që është me simptoma dhe të shohim se si do rezultat. Tani përveç këtyre 4 rasteve të reja janë paraqitur edhe 5? Jo, edhe një rast. Edhe faktikisht një rast. E kemi plus 10 që është janë paraqitur simptomat. Po si ndulen simptomat këtina, ka qenë brenda apo jashtë? Jo, brenda ka qenë, po është shfaqur temperaturë. E tani do të shohim nëse. Me sa persona ky person, domethënë kishte kontaktuar? Ky person është i vendosur në pjesën gjysmë të hapur të burgut, ku janë objektet e reja, edhe aty në dhomë gjinden 4 persona. Para se t'ju pyes, zotëri Nuzi, për vendet ku bëhet vetëizolimi, më intereson në çfarë gjendje shëndetësore janë momentalisht ata të cilët veçmë e kanë kaluar koronavirusin? Të gjithë e kanë kaluar lehtë virusin dhe të gjithë janë në gjendje të mirë shëndetësore. Sa persona gjithsej për çdo javë paraqiten me simptoma të dyshimta në këtë burg? Përveç këtij që ndodh një, nëse nuk gaboj në një bisedë më herët keni treguar se brenda javës ndodhen ka 3, 4, 5, 6 persona që kanë simptoma të dyshimta, por që nuk ka rezultuar për fat të mirë me të jetë pozitiv. Arrova të përmend këtu në pjesën e të punësuarve, ne deri para deri javën e kaluar gjithsej kemi pas 8 që kanë rezultuar me virus me rezultate pozitive të virusit. 8 të punësuar. 8 të punësuar, mirë po të gjithë kanë kaluar atë periudhë dhe për momentin janë në gjendje të mirë shëndetësore. Edhe njëherë ta bëjmë rrumbullaksimin. Javën e fundit kemi edhe 8 të tjerë, të cilët për fat të mirë janë nga kontakti jashtëm edhe nuk kanë qenë mbrenda, kështu që kemi informacion, faktisht na kanë sjellë informacion se janë me simptoma edhe janë në vetë izolim shtëpiak. Ma lejoni edhe njëherë të rrumbullaksojmë edhe së ti numërojmë. Sa raste pozitive ka pasur prej fillimit të pandemisë pozitive nga ana në mesin e të burgosurve dhe sa deri tani të nga ana e të punësuarve. Do të thotë 8 të punësuar dhe 4 të burgosur, që kanë rezultuar me rezultate pozitive. Dhe sa janë të dyshimt? Të dyshimt janë edhe 8 tjerë të punësuar edhe një i burgosur. Po atëherë ka filluar, ka dalë për fat të keq të shpërndahet virusi, zotëri Nuzi? Po ashtu si rriten numrat jashtë, si duket edhe këtu, por te pjesa e të burgosërëve mund të them me mburje se jemi mbrojtur ashtu si duhet, duke pas parasysh se në burgun e Idrizovës për momentin gjinden 1050 burgosur. Idrizova është burgu më i madh në vend, do thot 60% të burgosur në nivel shtetit janë vendosur në hapësirat e burgut të Idrizovës. Në rregull, ju kuptojmë. Tani tari fillojmë bisedën ndoshta pak nga e parë dhe një pyetje ndoshta pak më e ngjashme se ndoshta që përsëritet. Sa këto masat, të cilët ju ndërmerrni, po jep efikasitet
në parandalimin e përhapjes së virusit korona. Ju i bëni të gjitha, përmendët, temperatura, maska, dezinfektim, mirë po, situata është kjo që e përmendët pak më parë. Sa janë të efikase këto që po ndërmerrni? Kanë rezultuar efikase, sepse ne sado që të mbrohemi, prapë ashtu si dëgjojmë edhe si jemi të informuar, është një virus që shpërndahet edhe nuk e dim se prej nga vjen. Personat asimptomatik në shumëtën e rasteve janë edhe shpërndarës të këti virusit. Tani, kjo pyetje lidhet edhe me tjetërën që duhet ju pyes, në lidhje me hapësirat, ku bëhet vetë izolimin e të burgosurve? Hapësirat... Ku i bani këto fillimisht? Ne kemi ndonë në katër vende, në katër hapësira të izolimit. Qeli apo hapësira tjera? Hapësira tjera, po edhe qeli. Është këtu dhoma e pranimit, që kryesisht vendosen të burgosurit që vinë nga paraburgimi i sjellin këtu, në fillimi vendosim të dhoma e pranimit, edhe 14 ditë që ndrojnë ato sikur të izoluar. Pas i kalojnë 14 ditë, nuk kanë simptome, bëhet transformimi i tyre, edhe ato nëse janë të pastër, pa temperaturë, pa simptome, edhe shpërndahen në për krahët e burgut, varësisht se kush me çfarë tretmani është. Dikush në pjesën gjysmë të hapur, dikush në... Gjithse sa hapësira ishin? Ati kemi një 20 vende, edhe çdo diaf, do thot një, për 20 të burgosur ka kapacitet, hapsira, ati 3 hapësira, 4, sa janë? Dhoma e pranimit, ati kështë. Veç një dhoma e pranimit? Një dhoma e pranimit. Mandej, si alternativ i përdorim edhe vetmijat. Vetmijat. Ati i vendosim të dishuarit, që mendojmë se kanë temperatur, edhe pre këtu edhe i qojmë atja. Nuk do të thotë se ato janë në atë klasiken vetmija, po janë me djerë të hapura, por që janë vendosër nga një i burgosër ati edhe mbikqirët edhe kontrolohet nga mjeku deri sa ti bërë testi. Edhe në gjitha këto hapsirët? Në gjitha këto hapsirët, varsish prej nevojës, që mos e përzim këta të burgosër që janë me simptoma këtu mbrenda, mos i përzim ata që janë dhoma e pranimit, se mandej duhet ju zgjatet dhoma e pranimit atyre që vinë nga paraburgimi, po edhe këto që i sjell policia, për shembull, ka të burgosur që janë nikje, edhe i kapi në përstacione policore dhe i sjellin. Mos i përzi me ata që kanë ardhur prej para burgimit, se ata janë më të mbrojtur, faktikisht kanë qenë të izoluar atje dhe vinë, edhe kryesisht ata janë pa simptome dhe janë më shumë të mbrojtur. Mos i përzi me ata, i vendosim te këto vetmija. Varësisht si lirohet, për shembull, bas diave që pastrohet dhoma e pranimit, këta që i kemi sjell, policia që i sjell, ose që infektohen mbrenda dikush, edhe i vendosim këto të dhoma e pranimit edhe vazhdojnë me tjerët që janë pa simptoma. Nëse i kalon 8 ditë, 9 ditë, shofim se nuk ka simptoma edhe i përzim. E treta i kemi të pjesa e grave një dhoma, këtu ku bëjmë izolimin, po atje nuk kemi pasur raste, edhe ashtu numri i grave është 52 grave për momentin gjinden në njësin e grave këtu. Janë matë kujdeshme se të burat? Po, është numri më i vogël, këtu një mi janë burë edhe 50 grave. Tani, të këthejmi pak nga e para. Edhe pje, veti izolimi tjetër është në hapësirat e klinikave universitare atje që e kemi një pjesë e burgut. Që, atë janë përkurim? Përkurim, po edhe për momentin ata qelia që janë atje i shfrytëzojmë për të ekstraduarit që i sjellin prej shteteve tjera që i sjellin këtu, që mos të përzihen këtu, i qojmë atje si vetë izolim derisa ta kalojnë atë periudhë, nëse konstatojmë se janë pa simptome, mandej i sjellin këtu. Zotëri Onuzi, të kthehemi për hapësirat, ju përmendë qelit, në qëfar kushte janë qelit e dim se është pa dritar, me mik, me lakshti, e bisedum pak ma herë këtë bisedum. Po, në këtë drejtim... Si janë kushtet? Në këtë drejtim... Ma spegoni fillimisht në hapsirat e pranimit, ku bëhet vetizolimi, dhe kushtet të cilat i vendosin në vetmijat. Në këtë drejtim vlenë theksohet se di vitet e fundit është punuar mjaft në hapsirat e burgut të Idrizovës. Fillimisht janë, faktikisht i kemi pastruar pjesën që quheshte përpleqt,
përshkollarët dhe pavilionin krahun AD B5 edhe C8. Ka ngel objekti që është i renovuar kohën e fundit dhe mund të themi se për momentin të burgosurit kanë kushte më të mira se sa para 3 viteve kur edhe kemi pas rreth 2000 burgosur këtu, dhe thotë këtë e bani edhe amnestia që u shpallë nga shtetë. Unë ju besoj zotëri Jonozi se ju keni investuar këtu, por kur bëhet fjalë për mbrojtje e shëndetit nga virusi korona, i cili kërkon kushte pak më specifike për të mbrojtur shëndetin e qytetarëve, unë e përfarashoj pyetja sa këto hapësira vetmijet janë mund të sigurojnë mbrojtje e nga virusit korona, vetizolimi, të jemi shumë sinqert. A ka mikë dhe lagështi ende? Nuk ka mikë dhe lagështi, edhe ata hapësira ju thashun prej fillimit. Po dezinfektimi i atyre hapësirave. Çdo javë bëhet i gjithë burgut, po te ato hapësira ku bëhet vetizolimi edhe më shpesh. Si janë kushtet higjienike? A lënë ende për të dëshiruar? Po tani është pak situata më në rregull nga ajo që e dini ju se si ka qenë para 2-3 viteve, nga vet fakti se numri i burgosurve është zvogëluar që vojnë burgun këtu në burgun i Drizovës, nëse ka pas para 3 vjetëve, para amnestionit, 1.800 burgosër, për momentin është numri 1.050, edhe faktikisht vetë burgosurit angazhohen edhe vetë ato kujdesen për higjienën, po edhe mbikëqyren nga të punësuarit. Sa është numri, me që si përmendet, sa është numri i të burgosurve në përqelit, mesatarisht ka sa vete janë? Po varsisht prej krahot edhe vendeve që janë caktuara. Kemi nga 2 në dhomë, nga 4 edhe nga 6 burgosur në dhomë. Ndërsa në pjesët e reja të burgu, dhe thëtë gjisëm të hapur edhe të hapur, ku janë objektet e reja, ku ka vend për 550 burgosur dhe për momentin atje janë vendosur dikur rreth 400 burgosur, dhe thëtë ka edhe 150 vendet lira që nuk kemi faktisht burgosur që i plotësojnë kushtet tje në ato pjesët e reja. Atje gjdo dhomë është me nga 4 krevat ose për e përshtatur për 4 të burgosur. Tani si përfundim, ju personalisht çfarë vlerësimi keni, respekton ose jo masat anti-Covid, rekomandimet anti-Covid, gatë të gjithë këto që tash? E tregum sa kemi numra, ju personalisht cili është vlerësimi juaj? Kemi sinqert. Po, nëse i llogarisim numrat, rreth 300 punësuar dhe 1050 të burgosur, mund të themi se respektohen edhe jemi të kënaqur me rezultatet që kanë dalë gjatë kësaj periudhe këto. Dëshiroj të flasim parë për ekipet mjekësore që i keni këtu, po më duket nëse nuk jam gabim, nuk janë bashkë në kompetencat e burgut të Idrizovës. A jam gabim? Ashtu prej para 2 viteve, kur erdha unë kam ardhur në mars 2018, ndërsa në maj 2018 ingerencat e të punësuarve të shëndetësisë këtu i kanë kaluar në kompetencat të shtëpisë së shëndetit. Po kjo nuk do të thotë se nuk i shihni. Sa janë të aftë për të korruar, të themi, apo stafat njerëzit ose për të detektuar, të themi, simptomat e COVID-19 të burgosurit? Sa janë të aftë? Janë të aftë. Sa ekipe janë? Është një mjekë që është çdo ditë këtu, plus e kemi një që vjen honorar mjek, kemi stomatolog, dy motra medicinale, kjo është ekipa që kujdeset. Njëherë në javë të ne vjen edhe psihiatër nga njësoj nga shtëpia e shëndetit, edhe kujdeset për njerëzit që kanë çrregullime mendore dhe mire. Psikologun ende se keni punësuar? Psikolog kemi ne, ajo punon në dhomën e pranimit dhe çdo i burgosur që vjen në fillim kujdeset, edhe sipas nevojës ajo bën edhe punë shtesë, do thot, për personat që kanë nevojë, bëjnë kërkesë dhe paraqitet edhe i trajton edhe me bardhnat, me ilaçet. Zotëria Njuzi, a kanë mungesë apo ende familjarët sjellin ilaçet e nevojshme për të punuar? Pjesa më e madhe e ilaçeve gjendet këtu, furnizohen. Mirë po ka raste, për shembull, se një i burgosur nuk e do ilaçin që e ka për bërjen e njëjtë, po është i një kompanie tjetër e prodhuar edhe ka qeftasjellë
ilaçin e tjetër, po që ka efektin e njëjtë. Zotëri Nuzia Harova, pak më herët ju pyes në lidhje me a ka për shembull të përgosur, të cilat për shembull në Thojza dojnë të keq përdorin simptomat për të sistemuar në këto hapësira, ndoshta pak më të mira që i përmendi ju, si kemi parë ende ne, që janë më të mira për të sistemuar një dy javë. A ka të tillë? Kemi pas raste kur të burgosur kanë qëruar kompira dhe kanë ngrën kompirat pazier që t'ju paraqiten simptomat që përfitojnë nga kjo rast. Edhe çfarë përfitojnë shkojnë te hapësirat e pak mirë, ma. Po, ato edhe faktikisht ne kemi edhe njerëz që na informojmë dhe i detektojmë ato edhe e shohim qëllimin se çfarë është tjetër. Edhe një shërim tjetër, a u besojnë koronavirusit? A janë në panik? Si janë në panik? Çfarë mendimi kanë për virusin korona? Po, shumica edhe e besojnë, se faktikisht janë në kontakt me familjet, kanë vizita, njoftojnë, dëgjojnë, se në çdo ditë dëgjojmë se vdiq një i afërm, vdiq një i njohur, një shok, një mik edhe e besojnë. Edhe sigurisht nga kjo arsye edhe mundohen të mbrohen më tepër edhe të burgosurit po edhe të punësorit. Para për fillimit në emisionit më keni treguar se ju keni shpërndarë edhe fletushka në lidhje me COVID-19. Po, në fillim kemi shpërnda fletushkën edhe në çdo hapësirë të burgut, në çdo njësi e kemi shpërndarë edhe atë në tre gjuhë, edhe shqip, edhe maqedonisht, edhe turqisht, jo, edhe në gjuhën rome, edhe në gjuhën angleze që të gjithë jeni informuar se çfarë duhet të ndërmarrin edhe çfarë kujdesi duhet të bëjnë në burg. Keni haruar të më jepni përgjigje në lidhje për të burgosurit të cilët futen atë kategori me sëmundje të ndryshme kronike. Tani ata për shembull nuk kanë simptome, po a ka ndonjë kujdes të veçantë për këta persona me sëmundje të ndryshme kronike, pulmologjike, ku i diunë? Do të thonë, a i sistemoni dikun të veçantë? Po, ata janë të sistemuar në pjesën që është afër ambulantës, që t'jenë më afër mjekut, sepse kanë edhe kontrola më të shpeshta, jo matet shtipja, jo kanë, janë me sëmundje të sheqerit. Nga sa orë janë doktorët këtu? Janë 8 orë. Për intervenime, nëse ka raste urgjente, ne thërasim ndihmën e shpejtë dhe gati se ndoshta edhe çdo natë ose çdo ditë natë i kemi ata prezent këtu. A sa është numri atyre të cilët janë atë kategorinë? Janë 18, edhe një dy raste i kemi që janë në pjesën gjysmë të hapur, janë me tretmane më liberale dhe një është në burgun e Lirë që është me sëmundje të sheqerit, edhe i kemi edhe tre invalid, për të cilët edhe ka dhomat posaçme për invalidët. Zoti Jernuzi, këtë vit, për dallim nga vitet e kaluara, nëse nuk jam gabim, a nuk jam gabim, kishit më shumë inspekcione nga drejtoria për zbatimin e sankcioneve, si i kaluat ju këto inspektime të shpeshta, apo s'ta fat për COVID-19? Është e vërtet se kanë qenë më shpesh, mirë po nga ajo që na kanë kthyer si përgjigje, nuk ka diçka dëshpruese dhe është në suazat normales. E përmendet se numri të punësuarve është rreth diku 300. Rreth 300. Sa janë të kënaqur nga numri i të punësuarve këtu? Keni nevojë për pushime të reja, për kuadër shtesë? Vërtet është numri prej 300, po kemi nevojë për punësime shtesë sepse në kuadër të Idrizovës është edhe njësia e hapur në Veles, është atje hapësirat në spital, në hapësirat e klinikave universitare në qytet, pjesa e grave ku punojnë kryesisht gra, police gra, kemi nevojë ende. Sa për numri, sa është atyre që mesatarisht keni nevojë për punës? Në bazë sistematizimit, neve na duhen edhe 100 punësime që janë zbrasta, që janë para pa në sistematizim, mirë po nuk i kemi plëcuara. E pse nuk i punësoni, pse nuk i kërkoni, apo i keni kërkuar? Ne i kemi kërkuar, edhe nuk i kërkojmë gjitha 100 me njerë, kërkojmë edhe ma pak, po edhe ato më pak që i kërkojmë, për momentin nuk lejohen, ka masa restriktive në këtë drejtim edhe... A parashikohet kemi... kur? Po, sigurisht me planin për 2021 do ketë edhe
Punësime të reja vitin arshëm. Dy vitet e fundit kemi pasur dy konkurse, jam pranuar erën e parë 45, për së dyti 17, plus 10 me kontrati kemi gardien, diku 70 policë të burgut, që është për të përshëndetur, edhe në këtë drejtim, edhe përfaqësimi i drejt është parashikuar, edhe këtu jemi të kënaqur me përfaqësimin e drejt nga këto dy konkurset e fundit. Jam pranu rreth 25 shqiptarë, 30 Macedonë dhe disa të tjerë të nacionaliteteve tjera. Zotri Jonuzi, unë e ka që pyetje pata për këtë intervistë në lidhje me apo stavat me pandeminë dhe menaxhimin e pandemisë. Nëse keni diçka për të shtuar që ndoshta nuk ju kam pyetur, urdhroni. Unë vetëm edhe njëherë të shfrytëzoj rastin edhe të bëj apel që edhe të burgosurit, edhe familjarët, po edhe gjithë popullata në shtetë të ketë kujdes dhe vetëm kujdes që të mbrohemi sa më shumë nga ky virus. Faleminderit që ishit pjesë në intervistën e javës në TVMD. Faleminderit për mundësinë që ne të ju informojmë se si është gjendja në burgun e Drizovës në këtë kohë. Ishte kënaqësi. Të nderuar teleshikues, ne këtë e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miropafshim javën e ardhshëm dhe vazhdonit me qendrimin e programit bashkë.